Mirdita dhe faleminderit. Faleminderit shumë që jeni këtu sot, edhe faleminderit që po qëndroni edhe pjesa më e madhe në diell për një aktivitet që është i rëndësishëm për shumë arsye. Por unë dua t'ju shpjegoj pak atë që tha Vangjeli për para me, çështjen e zvaritjes së gjatë në kohë të dhënjes certifikatave për shtëpitë trashëguara në radhë të parë. Sepse është folur shumë dhe është abuzuar shumë duke e treguar këtë çështje si një çështje që lidhet thjesht dhe vetëm me imarën. Madje ky abuzim është shfrytzuar në mënyrë shumë djallëzore nga ata që nuk kanë asnjë qëllim tjetër përveç shfrytëzimit të shqetësimit legjitim të banorëve për të çuar përpara interesat e tyre shumë të ngushta politike. Interesat ngushta politike që nuk kanë asnjë lidhje as me përmbajtjen e marrëdhënieve tona me fqinjët. Unë dua t'ju them këtë, që të njëjtën çështje, të njëjtin shqetësim, të njëjtin problem, pa asnjë dallim, e kanë banorët e Thefit, e kanë banorët e Tropojës, e kanë banorët e Kuksit, e kanë banorët e Malësisë Madhe, dhe e kanë banorët e Imarës deri poshtë në Saran. Është njësoj, komplet. Nuk ka asë një ndryshim. Ska pasur kur dhe ska si të ketë, asë një loj qëlimi, apo asë një loj prapa mendimi për ta penguar zgjidhjen e këtij problemi. Aq më tepër pastaj që unë nuk jam nga Tropoja, unë jam edhe nga Imara. Që do thotë që nuk do kisha asnjë arsye në botë që të mos bëja të pamundurën njësoj, si për Tropojën, si për Imarën, si për Thefin, Malësinë e Madhe, Kuksin dhe Sarandën. Kjo çështje ka të bëj me regjistrimin. Me regjistrimin e pronave. Me regjistrimin e pronave pas ndryshimit të sistemit dhe pasi në shumë zona nuk është pranuar ligji 7501 dhe nga ana tjetër janë bërë shumë paudhësi me të ashtu quajturat AMTP që ju i dini më mirë se unë. Dhe kjo ka penguar edhe vetë regjistrimin e shtëpive të trashëguara, të cilat kanë qenë aty dhe janë aty në radhë parë. Këtu pastaj është shtuar edhe një tjetër shtres poshtërsie propagandistike, sikur kjo bëhet për t'i marë pronat banorve,
dhe trashëgimtarëve legjitim të Imarës dhe për t'ia dhënë të ashtu quajturve oligarkë. Tani ju e dini më mirë nga të tërë, sepse ju jetoni këtu, që e para nuk ka asë një metrë katror nga Llogaraja deri në kësa milë, që ti jetë marë një pronari legjitim apo një trashëgimtari dhe ti jetë dhënë dikujt tjetër nga shteti. Por ka pa tjetër situata të rënda që janë zhvilluar në vitet për para sa ne të vinim në qeveri, ku me AMTP-t është bërë një loj shumë e ndyrë kriminale dhe ku në pikat caktuara janë shfaqur përmes tyre si pronar individ të lidhur me pushtetin e atëhershëm, ju i dini mirë kush janë e si janë, të cilët i kanë vënë trashëgimtarët përpara një zgjedhje që ose të pranojnë të shesin pronën e tyre. Nuk ka një metër katror këtu që nuk është shitur nga pronarët. Por, aso kohë, shitja kishte mbi kokë edhe kërcënimin që po nuk e shite, ti s'ke për ta gëzuar asnjëherë, se këtu s'ka për të bërë kur asgjë, se vetëm ne e bëjmë, dita. Kjo ka qenë historia më parë. Dhe kush thot që i janë marë pronat, i marjotve, trashëgimtarve, dhe i kanë kaluar dikujt tjetër, pa atë miratimin e tyre, thot një gjenjeshtër shumë të madhe. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë dhe ju e dini edhe më mirë se ne që jo vetëm prej vitesh tani më, pronat këtu shiten nga banorët, nga trashëgimtarët që mund të jenë këtu, mund të jenë jashtë, për zhvillim dhe shiten me çmime që nga një herë janë dy fishi apo tre fishi çmimeve në Korfus, por shite dhe nga dy herë, shite dhe nga tre herë, për faktin që zhvilluesit, për të mos pasur probleme, kur dikush tjetër i paraqitet, pasi ata kanë bërë kontratën me njërin dhe thotë shikoj se këtu e kam unë, i paguajnë atë. Paguajnë dhe të tretin, për të njëjtën tokë. Që të jemi shumë të qartë dhe t'i themi gjërat siç janë. Pra, ideja që nga Tirana ka një plan për të zhveshur himariotët nga pronat dhe për t'i vënë ato prona në dispozicion të oligarkëve është një poshtërsi propagandistike që nuk bazohet në asnjë fakt real. Le të dalë njëri dhe thotë mua ma morën dhe unë s'dija gjë fare. Nuk ekziston. Nuk ekziston, dhe, edhe njërë tjetër, që t'jemi të qartë, flasim për prona të cilat janë të mbështetura në letra. Dhe prona të mbështetura në letra, janë në letra që janë të lidhura me banor këtu. Nuk janë në letra që janë të lidhura me njerëz që janë në hënë. Dhe natyrisht, flasim me radhë, dhe natyrisht e thash dhe më parë që ka probleme të regjistrimit, ka konflikte dhe mos dakordësi mes banorve, apo dhe brënda një familje, sa e ka mund, sa e ke ti,
Dhe kjo shkakton atë që thash, që për këtë arsye, edhe shpesh herë këtu pronat shiten nga 2 herë e nga 3 herë për të njëjtin metër katror. Dhe mos ti ngatrojmë këto dy gjëra. Unë flas me fakte. Nuk flas me fantazi, flas me fakte. E njoh kaq mirë. Mbesoni, e njoh kaq mirë secili nga ju një pjesën e tij. Unë njoh pjesën e të gjithëve. Sepse jam marr me këtë gjë, ti më rad. Do të dëgjoj pastaj dhe jam i bindur që edhe fakti yt është pjesë e kësaj që po them. 100%, jo 99, se nuk ekziston. Nuk ekziston. Dhe po ta përsëris, pretendimet e brendshme janë pafund këtu. E kam unë, apo e ke ti, apo e ke ti, apo e ke ti, midis jush. Për shkak të asaj që thash më parë, të mungesës së regjistrimit, sepse në mënyrë të përsëritur e kemi bërë thirrjen për të bërë aplikimet për regjistrim. Dhe ja u bëj prap, edhe këto 437 dokumenta, certifikata që kemi këtu sot, plus dhe disa tjera që janë gati, po nuk janë këtu, dhe janë 4.000 për të bërë, janë bërë, po ju them unë, janë bërë me shtytjen, me osten nga mbrapa, për pjesën më të madhe, fal prefektit, të cilit ja kam kërkuar që ditën e parë, i kam thënë, do jesh prefekti Vlorës dhe ke prioritetin numër 1, dhënien e certifikatave të shpive të trashguara të gjithë i Mariotëve, si fillim. Por ama, pjaku i keni edhe prefektin, edhe drejtoren e përgjithshme të kadastrës, që të dëshmojnë se çfarë vështirësie ka për t'ju bërë që të aplikoni. Dhe pastaj për ta bërë aplikimin si duhet, sepse duhen bërë letra si duhet, që këto certifikata, nesër mos i kontestoj dot dikush tjetër, thotë jo, dvi njëri nga fundi botës dhe thotë jam jo, është e imja, një kushëri atje. Se e njoh mirë shumë unë këtë zonë. E njoh mirë, e kam në gjak dhe ja di tërë historitë. Tërë historitë. Kështu që mund flisni çat doni me ndonjë që vjen nga Durrësi edhe s'di ç'bëhet. Po e njoh mirë. Dhe di mirë se ç'a janë këtu edhe konfliktet e pronës brenda për brenda familjeve. Brenda për brenda familjeve. Fatmirësisht unë vet dhe e ndjera ime më nuk kemi kërkuar kur asgjë. Asgjë. Ju e dini shumë mirë se ku e kemi rënjën këtu, asgjë, kur, as një metër katror. Por ama, kjo nuk do të thotë që nuk di historinë, edhe të pronës sonë atje, edhe të pronave tjera, dhe të kushurinjve, dhe të fëmijëve të kushurinjve, dhe të nipave të mbesa të kushurinjve, dhe të kryshve e të gjithë. E di mirë, kështu që ti ndajmë gjërat. Qa është e shtetit është e shtetit, qa është e jotja është e jotja, qa është e krushkut është e krushkut, kështu që ta mbaj se cili përgjegjësinë e vetë. Përgjegjësia jonë ka të bëjë me atë që thash më parë. Dhe fakti që sot po e bëjmë këtë proces, nuk po e bëjmë se e ka vetëm Imara. Do më shikoni mbas disa javësh, besoj në fund qershorit, do jem në Theth. Edhe atje të njëjtën gjë, shtëpitë e të parëve që nuk kanë marrë certifikatat akoma sot, po jo për faj apo për një plan të ndonjërit për t'ju marrë shtëpitë e për t'ju ndërtuar, se dhe atje është zonë turistike, edhe atje shkojnë turistë siç vinë këtu, është një nga pikat më të vizituara sot, edhe atje çmimet rriten, edhe atje hotelet janë plotë dhe s'gjen vend, pra është një problem që nuk ka të bëjë fare me gjithë broçkullat, fantazitë dhe poshtërsitë propagandistike që ju kanë mbushur kokën.
Më vjen shumë keq për këtë. Më vjen shumë keq për këtë. Nuk di, nuk dim në fare këtu, jo, ky është kështu, ky është ashtu. I Mariotët janë i Mariot dhe pik. Secili e di vet nga vjen, secili e di vet ku i ka rënjët, secili e di vet historinë, ama ne nuk i ndajmë. Asë shqiptarët, asë në veri, asë në jug, asë në Tropojan, asë në Sarandjot, e jo më të ndajmë i Mariotët. Jemi shumë të qartë për këto. Kush ju thot tjetër, shikojeni mirë për çfarë ja u thot e ku do të dali. Edhe ju nuk ju haqeni Shkopin. Shqiptarve nuk ju haqeni Shkopin për politikë. Janë populli me instinktet më të forta politike. Sja u kanë ngrën kur asë njeri, sepse ju është forcuar instinkti se kanë pasur të bëjnë me loj-loj situata është në shekuj. Po mes shqiptarëve, i Mariotët janë njësha. Njësha. Politik nga mëngjesi dhe e mëngjesin tjetër. Edhe jo politik lokale, politik globale. Politik globale. U isha i vogël dhe ndaloja të ajo kafja në Vuno, pleqë dhe Vunoit flisnin për botën. Edhe dukeshin si këshilli i sigurimit që do merrnin vendim në fund se çdo ndodhte me Afrikën e Jugut. Atje e kam dëgjuar unë për e të parë emrin e Nelson Mandelës për shumë. Te kafja e Vunoit atje. Kështu që të jemi shumë të qartë. Certifikatet e shtëpive, se dëgjova njërin një bërtitje andej, se këta që bërtasin andej në përcepa, nuk e di u që i Mariotës janë, se i Mariotët zakonisht i vën gjoksin dalgës ditën dhe natën, nuk shkojnë në përcepa si kur janë nga Shiaku. Kështu që, jo, nga Shiaku në kuptimin që Shiakësit janë larkë detit. Ju, ja, këtu, balë për balë, si Teo, që kur bunim praktikën, mbaronim darkën, e thoshe po shkoj unë të lahem. Ku do lahem? Poshtë, në detë, natën, apo ja. Kështu ju e dini mirë që ka deti, dhe ditën dhe natën, kështu nuk ju shpëton gjë. Pra ndaj mos bini prej e këture broçkula, se nuk do njeri marën më shumë se sa e do një ju që jetoni këtu, apo ata që e kanë lënë për arsye që dihen dhe nuk ka të tjerë. Nuk ka të tjerë që ta duan më shumë se ju, e nuk ka të tjerë që ta qajnë do të halin tuaj, si që e qaj unë që jam një nga ju. Doni s'doni ju. Jam një nga ju. Kështu që certifikatat sot do t'i merë një pjesë dhe japim simbolikisht, pjesën tjetër po patë durim, aty janë të tëra një nga një me erni, edhe a i që bërtiti atje sa kushtojnë ato, ato kushtojnë 0 lek. 0. 0 lek. 0 lek. Dhe juve besoj e kontrolo. Me erni, shkojnë shpi, edhe do shikoni gjepin e keni si që kishit pa e marë. Asgjë. Të tëra falas, pas një kokër leku. Se janë shpituaja. Ne kemi ndërtuar mira e mira shpi për tërmetin dhe ndryshe nga çdo vënd tjetër edhe nga Turqia. As një kokër leku nuk i kemi kërkuar atyre që humë shpit, as ju kemi thënë hajde meni një kredi, asgjë. Janë shpit e tyre, t'i gëzojnë, t'i shesin, bënë që duan. Bënë që duan. I Mara ka nevoj për qetësi, ka nevoj për zhvillim, ka nevoj të ngrihet aty ku mund të shkoj. Ka filluar të ngjitet, do ngjitet shumë lartë, dhe nga ngjitja e saj do përfitoni të tërë ju të parë. Të tërë ju të parët. Urdro? Urdro? Të shtrëngoj frenat dhe bashkisë marës. Unë nuk jam për shtrëngim frenash, unë jam për shpejtësit madhe. Kështu që thuaj, mos thuaj shtrëngoj frenat, thuaj shtyj të eci më shpejt.
Se për shtrëngim frena që i shtrëngojnë vetë, arrin me fren në dorë gjithkohës, po arrin me fren në dorë gjithkohës që të shkoni ju të makina dhe të nesa. Këto janë ato që kisha unë për të mos u mbajtur gjatë, edhe njëherë bëni Mariotin edhe mos shifni as nga veriu, as nga jugu, se s'keni par nga veriu, nga jugu as njerë ju. Juve edhe kur të tjerët shkonin ande, shkonin te, do një tishit republikë në vete, apo ja? Ha? Po, bra. A shupe. Edhe mbreti atere e kuptoj që këtu, o, do t'ju linde qet, ose do i qanit kokën me gurje, si që thua. Kështu që këshu mbajni. Rini këtu, veriu dhe jugu, qojnë punë të tyre. Dakord? Qa fjallë ke? Po. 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 Po asun, ma. Asun, pse, ti kujton se unë kam respekt për gjithë blokun tim. S'kam, po që të bëjmë, tani? Përse? Po. Dëgjo tani të lutem. Tani. Po ku e lë ti fjalën tjetër? Ku e lë fjalën? Dëgjo tani, Xhaxha. Ti të shiko, të lutem. Ja pra nipi shi di tokën, ti si e dakord me nipin, tani po dëgjo pra i di unë këto, ide. I di unë këto, i di. Nipat ja u kanë sjellë sherrin këtu. Se nipat duan t'i shesin. Ju doni t'i mbani. E pastaj ju fusin sherr juve. E di unë. E pastaj çojnë tjerë thon oligarkët. Çojnë oligark, nipat. Vjen nipi që andej dhe dhe e bjerë këtu tokën, hajë sa dhe ma të së merë, je për ikë. Ore, nuk ka, sepse për ju them dhe njërë tjetër, unë nuk flasë me lafe. E njo këtë punë për shkak të detyrës, për ju them në gjdo fje flokë. I kam parë kontratat, i kam parë të tëra, i kam parë për të kuptua që bëhet, more, për ju them, është e kundërta. Tani t'jemi real. Është e kundërta. Parat që janë bërë këtu nga banorët, tashi nipi, stërnipi, nuk e di unë, po nga banorët, me pronat që kanë shitur, janë shumë. Dhe, jo dini shumë mirë që pjesa më e madhe e asaj shume është marrë me çanta. Nuk është bërë me laps. Normal. Kështu që Korfuzi merr të keqen i Marës dhe i Mariotëve për sa shitet prona këtu. Xhaxha, të lutem. Jo, po thot eksaktësisht atë gjë që thash unë. Po thot eksaktësisht atë gjë që thash unë. 1700 metra i ka marrë, 30 metra a i tjetëri thot janë të mija, atja pra këto janë historit. Por ju them një gjë, dhe duhet ta dëgjojnë gjithë, se ju që keni ardhur këtu të merrni certifikatat, kush ka për certifikat, 400 çast certifikat, ta dëgjojnë gjithë tjerët. Ju lutem shumë, aplikoni për të marrë pronën. Dhe bëjni aplikimin si duhet, na keni në ndim,
t'ju ndihmojmë, po pa aplikime, me fjalë goje, edhe me lafe, rrugë, edhe pastaj fillon, jo ky, jo ai, jo jam mori, se jam mori, nuk ecim. Ndërkohë që 4.000 shtëpit ule më dorë. Ule nuk e thua dot ti atë, nuk e thua dot se si ke bërti vitet e ti. Ti je nuk di gjë ti ulu tani ri. Ritani e kupton sa duhet të vijë radha ty. Janë gjithë ata të tjerë këtu që janë je i vogël për të marrë fjalën. Tani me radhë. Duhet shumë të vijë radha ty djalë. Se je shumë i vogël ti. Me ti je nga ata nipat që bëjnë këtë punë. Fix, nga ata je. Po pa tjetër me i Partisë Socialiste, po se i kujt jesh tjetër? Që kujt jesh tjetër? Po, i kujt të jesh tjetër? I kujt? I kujt jesh tjetër? Po pa tjetër më ti mund t'jesh i kujt të duash, po deshe të zgjidhësh punë, e zgjidhë vetëm Partisë Socialiste. Po deshe të ngatrosh punë, ngatro me këtë duash. Se s'kemi ardhur këtu për politikë, se na mërzitë dhe kryetari bashkisë. Tani, 4.000 certifikatat e shpive të trashguara do jepen brënda këti viti. Dhe ju lutem shumë, prefektura dhe prefekti është adresa për çdo lloj problemi që keni. Për çdo lloj problemi, prefekti e ka detyrën kryesore që të zgjidhë këtë çështje, duke i qëndruar mi kokë, duke ndihmuar, duke i orientuar, duke ndërlidhur etj etj. S'keni punë fare ju. Vajtët e kadastra, ju nxorën një problem, vangjelin. Vajtët atje ju thanë ashtu, vangjelin. Jo, në qoftë se doni, do. Po, ke drejt. Unë thash vangjel tavon. Nëse ti do, pron shkot e vangjel tavon. Nëse do sherë, ke vangjel dulen. Shko atje. Do sherë, atje. Po, më s'na fusin në këto tani. Më s'na fusin në këto tani, flasin për vangjel dulen, gjithë këtë djelë, gjithë kjo. Dakord, të japim certifikatat tani, se me këto mua bete nuk mbarojmë kur. Dakord? Jo, se do japim certifikatat tani. Tani, fjalë kemi thënë sa duash. Filip Janila, ku është? Filip, ajde Filip. Ja ku e keni doktor Filipin, doktor në Athinë, po kur do vish të jesh doktor këtu, një marë, urdo. Sa më shpejt. Ajde. Sa më shpejt. Jepë fjallën, kur do vish, sa më shpejt, s'ka sa më shpejt. Vitin tjetër. Vitin tjetër do vish doktor këtu, një marë. Faleminderit shumë. Dëgjo, Filip, mba lafin se të vim të marim në Greqi. Tjetër, kush e do fjallën? Jo, kush e do fjallën? Kosta Bolano. Ku është Kosta? Kosta. Ajde. Maj që këti. Ku është Kosta mu? O Kosta, ajde Kosta. Urdo. Ja ku e ke, jo, prit. Ta hapim se moska këshu. Jo, moska në një fatur për lek brënda. Ja ku e ke, Kosta, Kosma Bolano. Planimetria, 83 metra katrore ke? Po. Mere, kurdo. Tak zosh. Edhe ti. Arianita Marko. Mos lëviz të asjelu. Po, mos lëviz. Mos lëviz. Kurdo. Po, këtheu, ajde këshu, pak këtheu dhe thuaj po. Kurdo. Të mbajmë pak këtu? Të mbajmë që të shkema atë punë. Jo, gjera astin, me që është herë e parë që takohemi, që jo t'ju them falem derit, po falemi dereve që më keni bërë për familjen tima. Më keni këthyre shumë dignitetin, familjes Petro Markos. Jo vetëm edhe me këtë, po me qëfar keni bërë. Jam shumë një njësë. Jam shumë e lumë të takoj dhe disha të them që jam e lumë të që këta e marë nga biri dy prindërve të mrekullushëm, të tuajt, të cilët prindit e mi i donin, i vlerësonin dhe i respektonin gjithmonë. Për të të thëmë këtë, që baba im Petro Marko nuk do të mund të fyë në shpinë e ti,
Po kujtimi i shpirtit të jetë aty do jenë gjithmonë aty. Dhe unë do mundohem që atë dhomë me ndihmën Alex Markos ta kthejë një muze, që të jetë gjithmonë prezant. Shumë faleminderit. Robert Dima. Faleminderit shumë zoti kryeministër, stafi tuaj, prefektit, që e kanë dhe kolegë, dhe kryeplakut fshakut Alex Markos. Keni bërë vërtet një punë shumë të mirë për t'u admiruar. E leti jetë ky një augur i mirë për shka do të vijojë më tej. Ju faleminderit shumë. Jani Strakosha. Faleminderit shumë. Si kryeministër, ju është përblefim në gjdo situatë, në gjdo vështirësi. Faleminderit shumë. Shikosh, problemi për mua është vetëm një. Mos fusni veten në vështirësi ju. Mos krijoni vështirësi nga hiçi, edhe të tjerat në rregull jam unë. Katina Strakosha. Faleminderit shumë juve të gjithëve. Bashkisë Marrës, Qarku të Vlorës dhe kryetarit ton Alex Marko, që në çdo kohë dhe në çdo orë i përgjigjet kërkesave ton dhe na ndihmon për çdo gjë. Ju faleminderit për të gjitha dhe ju uroj shëndet dhe mirësi për të ndihmuar njerëzit. Ku është Alex? O Alex, Alex këtu. Ka ardhur Alex. O Alex. Të doli emri. S'kishe djenit i fare. Kristo Dhima. Dita e sotshme është ditë e veçantë. Pse? Marim një titull pronësie. Gjyshi, Sër Gjyshi, kanë ndërtuar një shtëpi dhe qindra vjetë ajo shtëpi ishte pa titull pronësie. Sot në dorë kam një titull pronësie që na i dha kryeministri Edi Rama me tërë stafin e tij, me punojësit e Qarkut të Vlorës, me Alex Markon. Unë dua të them një faleminderit nga thellësia e shpirtit dhe zemrës time dhe të bazojnë si që kanë filluar. Besoj se, kjo është fillimi, si sa kryeministri, do kemi deri në fund vitit 4.000 certifikata. Faleminderit. Florenc Kuçuli. Nga Elbasani. Elbasan dhije me buri Mariot, buri zgjuar. Po buri zgjuar, ka marrë një nga Elbasani, se të kështë marrë një Mariote, do da kishte më të vështirë buri. Spiro Marko. Hajde Spiro. Ju falenderoj të gjithëve. Shkurt, qartë, thjesht, prerë. Iraklit Zani. Ku është Irakliu? Irakli, ku je? Së ku është? Po ku është? Po do japë Gjergjajt, më se mbaj për vete. Më e bënë si nipi, po nipat. Pavlo Vejzi. Janaq Beleri. Ku është Janaq? Ajde Janaq. Ja ku e ke.
Kur isha i ri, shpenzova energji. Dhe bëra një shtëpi. Kaluan vitet, u plakëm. Tani shpenzoj para, të fitoj, shëndet. Nuk e fitoj dot. Tani që mora këtë, mund të ashes. Të marë sa më shumë para, të mbroj dhe shëndetin tim. Ju faleminderit shumë. Shite po jo në përmjet nipit, gjo mua. Shite direkt. Jo me nipin. Kleanth Kokaveshi. Urdro. Respekte. Për teft, cacaj, ajde i dashur. Faleminderit. Do të thuash një gjë, apo s'ka në si e detyruar? Jo, faleminderit, falenderoj me gjithë zemër, që u bëra pronari shtëpisë time. Alex Bala, o, ku është kymë? O, Alexi, ku është kymë, ku është kymë? Ku është shejtani, ajde këtu më ajde. Po, ku je, më ku je? Po, ku je, më ku je? Jemi të vjetër shumë. S'kemi flokë më tani. Po, të vjetër shumë. Vazhdo në shkonë në Korfuz me notë. Në regullë, ja ku e ke shpinë. Kafe me ty pa tjetër, ku të vetëm papir kafe me ty shqyqyr, që po ma jep një kafe mas ka që vjetësh, hajde. Leksi gjigant. Nikolin Kapaj. Më than mua, kujdesas do të dali Leksi me parula. Leksi mori shpinë, iku, që parula shë. Nikolin Kapaj. O, Nikolin. U është? Mos, nipi. Mos. Nuk ta japë, këtu. Nuk kam besim dhe ty. Jo, me iPhone direkt, e mora asaj do. Të përqenë, ta shojnë sa metra ke një. Sa ke? Kësë dhjas metra dhe shpiz që ka. Jeni shumë vlezër, a, bobo, hajde, mirë. Shumë faleminderit. Të fala. Adnan Bajramaj. Urdoj dashur. Faleminderit, zoti kryeministër. Faleminderit shumë dhe uroj fitore njëra pas tjetrës dhe këta hapë që keni marrë të aqoni deri në fund. Të tërëm deri në fund do i qojmë, duhet vetëm pak durim, po durim në i marë nuk e gjenë do të dhe po të zhytë është në fund detit. Veledin Mehmeti. Ajde, Veledin. Vërdro. Faleminderit, zoti kryeministër, për këtë certifikat, pra që se kam vuajtur shumë për të marrë. Edhe më së fundi, e arrita kësa ditë dhe që e mora. Kam një amanet nga baba im dhe nga gjithë fshatarët, mundësisht në reguloni rrugën e fterës, në asfaltoni. Kjo është një dëshirë e gjithë brezat fterës. Është dëshira e gjithë intelektualit. Ri Pamerak, e mora mesajin, po sa fëmijë ke? 3 fëmijë. I ke bërë me radhë, në siguri. Jo. Që fterën e kemi vajzën e vogël, kemi njerë ca djem të mëdhenj që duhet i mbarojmë. Dalin dhe binjak në njerë, pa tjetër, po. Po të tje shumë i fort për të nëzirë binjak, unë së... Hanko Gjoni. Shumë respekte. Shumë faleminderit. Urdra. Jo mo, jo çat, jo mo. Shiko, burr që të marr nga ditët e grave të marrës unë s'kam parë. Burrat gjithmonë i përcjellin një herë përpara. Ëh, më di unë atë punë. Burrat një herë përpara
i mbani, i lani, i ushqeni, i edhe në funfare edhe i përcilni, pastaj me njëra tjetër në thoni sa të mirë i kisha burin, sa të mirë. Arben Dhulli. Ha? Ftera dhe ky? Në ftere? I ftere, zëti. Po pa tjetër. Po pa tjetër. Pa tjetër. Limos Kalulli. Ku është mozi? O Limos, ku je? Ku je i madh, ku je? E gjilave. Është kënaqësi për mua dhe për të gjithë juve këtu, në këtë ditë të shënuar të 24 majit, të marrëm dokumentin e partë të qertifikatës shtëpisë. Do të dëshiroja në kishë, zoti kryeministër, që dhe tapit e tokës të najsilë të po këtu. E falenderoj nga zemra dhe uroj shëndet. Shiko, Dani, ato tokës do të sjejmë të shtëpia, Dani, se shtëpinë ke me leje, Dani. Vangjeli, bo. Lefter Xhaferi. Hajde, Lefter. Urdhro. Shumë faleminderit, zoti kryeministër. Keni punuar fort. Pas problem fare. Jemi shumë të kënaqur. Deri më tonë. Hajde. Sofokli Duka. Hajde, Sof, hajde. Sofo, më falë, se po të gjoja të gjithë, thoshtë ati mbyllë telefonin se jam në mbledhej me kryeministrin. Të rroj Partia Socialiste dhe Edi Rama, se qoraj se kishë ndërruar që të mirë të apit e shpile. Po sot në mëgjesi, ka më sanë sa prejtë atje. Thuaj, nga ure borshit të tek, në qoraj 7 km është nebërë. Nga ftera kalona jo, po shtjetra. Jo, po më fanë se aji po të lafin e bashkë. Po puna, po këtu pra. Merak, si që thati. Unë, prandaj, e kam merak tja blafi, se du të mbaj pa tjetër. Këshu që ishë, i mbaj mund, po kure japë, du të bëj. Ju thash për këto. Edhe për ftera dhe për qoraj, prisë do vinë i tjetër tani. Violeta Dani. Ajde, Violeta. Ku ka dalë Violeta, ti shumë ti... Ti... Faleminderit shumë rrëfë për të socialiste me të janë. Shiko se e kam shumë seriosisht, se shumë njerës e marrin letë këtë fjallin rrëfë për të socialiste. Po... Po me të tëra kusuret e saj, se ka për të socialiste kusuret plotë. Se edhe vonesa, një sekund, edhe kjo vones, kusur i ynësh, ta pranojmë të, se mund të këshim bërë dhe më bërë para, po shumë gjëra për të bërë më njërë, etjere, etjere. Po me gjithë kusuret e saj, ja u thash dhe ja përsëris. Do të zgjidhësh punë, vetëm Partia Socialiste të zgjidhë. Do të ngatrosh punë, ke partit tjera plotë. Ke partit tjera. Do shërë. Keni ca këtu që i keni gati, merini edhe vërni flakën shpive. Thanas Nasti. O, Thanas, ku je? Ajde, Thanas. Urdhëro. Ta gëzosh. Shumë respekte. Do të fituash një një fjallë? Pa tjetër. Si ta kesh, nuk kesh më zërë. Ju falenderoj nga zemra, zoti kryeministër. Në jenë që këzëri se vetëm ti me zotu në jetë. Unë jam nga Lukova e are Teo Qedrit. E Teo Qedrit. Po je aty... Që ke kujtime, e pa tjetër. Po pse me zë gajtullet? E... Flasë, nuk flasë do të me zëtë fort. Pa fronjë? Jam nga Lukova e Teo Qedrit. Që juve kini kujtime të mira aty. Shumë të fort da e kam kujtime. Kini kujtime shumë të mira. Edhe unë personalisht, ju njofa aty. Do shta nuk u bëmë shoke dhe miqë, ju njofa. Doa të falenderoj zotin prefekt, doa të falenderoj drejtorin e Aluizmin Sarand, si dhe Aluizmin, për punën e tyre të palosme. Ka dasrën thuaj se Aluizmin s'kama. Shumë faleminderit. Në regullë. Ty tani nuk të vjen keqë, së të mbajmën, te o mbajmën vetëm unë.
Teu me. E më thoshi mua të ka ikur Teua, i thosha unë, po jo më Teua është në det, sa të dali, doli. Ka ikur Teu, ku si Teu, Teu në det? Po në det, Teua kthehet gjithmonë në breg. Edmond Spiro, Mondi, ku është Edmondi? Ti s'ke asnjë lidhje, ti nuk ke asnjë lidhje me shtëpinë. Unë? Po. Fare. Ke vënë i tullat ti? Gjithë unë i kam vënë. Ti ke vënë gjitha, ku i ke vënë kur s'kishe lindur akoma? Jo, kur do. Këto janë shtëpitë trashëguara, ti atje s'ke vënë as i tull. Tani, tani të lutem, po e shite, do e shesësh, do e shesësh me dëgjoj, do e shesësh me lejen e babait. Nuk e shes. Mirë. Ju se shisni, pup, pup. Stefan Vasili. Falë boj. Faleminderit për mbajtjen e premtimeve që keni dhënë. Vazhdoni përpara. Ku të shkojmë mbrapa? Mirdar Balilaj. Mirdar. Ku është kë? Ku është? Falenderoj nga zemra dhe ndihem shumë e privilegjuar që ta pi në shtëpisë të babaj ti e marrë nga dora juaj. Po kam dhe një kërkes. Do ma dhe gjosh dhe kërkesën. Në emër të fshatarve të mi nga kuqe i Vlorës, u i ishu shicës të mos preke. Tani shiko këtu tani, se do vi veta djetë flasë se keni bërë dhe ujin një legend të madhe, na morën ujin, na iku ujin, na bëri ujin. Dijo mua se qa po them, jo, shpia është e juaja. Lumi është i të tërve. Jo, se lumi, edhe lumin do e fusin në përshpia, po mi mene futin shpi lumin. Meni këtheni futin në përshpia lumin, edhe rini me varë kësipër. Lumi është i tërve. Popullit. Pa tjetër. Mësë mi thua i këto tani. Po fillohë me këto të kesh për erë me vete në lërë lumin. Le tani. Nuk është ashtu si u kanë thënë edhe të garantoj që së është ashtu. Nuk është ashtu si u kanë thënë për dhe mos digjoni ata që vinë edhe ju mbajnë juve me teori i kotë. Mos i hani ato. Se nuk jemi ne, nuk jemi budalejnë të heqim ujnë, të lëm juve pa ujë, edhe të sjejmë ujnë në vëndjesën e duan që të kene ujtë gjithë, jo të kene ujtë vetëm ju. Po këta duhet, kene ujtë këta. Si thua? A, se dhja të di, ta marrin nga deti. Ta marrin nga deti, ta filtrojnë. Mos kia si merak se nuk është ashtu si që po kanë thënë. Edhe gjërat, jo e dini tani. Gjërat me mua zgjidhen me të butë. Me i natë, se është kam delin e vunojit këtu, edhe kush, dhjo, kam delin e vunojit. Mi pra, kështu që kush më vjen me i natë për para, është problemi mafë. Me të mirë nuk më zgjohet gjindi vunojit, kështu që i zgjidhim. Me të keqë, zgjohet gjindi vunojit e s'ka më pasaj. Arben Bunaj. Ajarben, të lutem, që të co, duhet i digjosh të tëra palët, dhe duhet kuptosh, dhe duhet përvete një pytje. Sigur të tërë të thonë këshu ashtu, dhe thësh përmima, Edi Rama, ka mundësi që ta bëjtë? Në qësë dhe ty të t'i thuaj që ka mundësi, atërës më një, do vi unë të shpjegoj që të bëjtë. Uj për të tërë, jo uj vetëm për ju, edhe këta pa uj. Ti jemi të qartë për këtë. Se lumi kalon andej, kalon. Se do kaloj lumin nga tiku, se po tjetë këshu, dalin ata që janë më andej, e thonë jo, se të vej lumin në kuqë, e kemi në andej, pasaj dalin ata tjere të atje, pasaj del dhe vangjel duli atje në fund të lumin të këtheret andej fare. Po që të jetë vangjel duli e shkët, urdo. Rosh, shumë falimderi, tani flere hatë të shpia. Lavdosh strati. Lavdosh, ku është këmë? Lavdosh, hajde se ta morën oligarë këtë shpinë, hajde. E ti, djali e ti?
Njeri u ti, jo më të shtaj hapu njeri u ti, ke mandat për ta marrë ti njeri u ti. Ku njeri u ti? Se me këto fjalet njeri u ti, me një shpin tjetë dhe nëzirin në tren. Nga i ke mandat për ta marrë? Po si ke, me duar në gjepat marrë shpinë tjetërit? Të tha i, po nga ta dim në i të tha? A, të tha dikush tjetër që i tha i që të vishë marrë të shpinë. I blada një se nuk t'javim shpinë e lafdoshi, me më që. Ja mori e pasaj të thotë lafdoshi, ma mori qeveria. Do qohet evangjeli, do thot, evangjeli a i, do thot, po a i, do thot, ja shiko, këshu ja o merë qeveria, jo më vla, të vi lafdoshi vetë, ose ja qohet një lafdoshi në shpi. Ilias Hoxhaj, pe si tha po jo, ma tha i tjetëri që më tha lafdoshi shko merë ti. Urdra. Një falënderim për të gjithë ata punonjës që u morën dhe na mundësuan sot në bajmë të që ka rëndorë. Falënderimi i parë. Falënderimi i dytë dhe më i madhi është për ju, kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Të përgëzoj, të uroj, të dua shumë. Harido Beleri. Nuk është jo s'ta japë ty, jo. Nuk t'a japë. Jajme ati në dorë, lejmë në nga tronin, jo, nuk t'a japë. Jo, mori njëti, do të marrë në shpinë e kushurirë tani. E pasaj të vija i të thot, të vija i të dali me parullë, si Lexi. Jo, mor vla. Janë ekonomi. Hajde, Gjan, urdra. Ti e... Jam mbesa Janit. Mbesa jo, mbesa nuk e merë. Jo, mor vla. Do e japim Janit, do e qëmë shpi. Jani ka vdekur. Po kush ka shpinë? Unë e kam. Po më regullë, pra urdra, merë. Tani, nësë qero? Së nga ka lajmëruar njëri e shikon se po bëjë lafe atje. Jo, nuk është kjo imja, është Emil Tekononi. Nuk është kjo imja, është tjetër. Jani Ekonomi, thot tu. Jani Emil Tekononi, unë jam Jani Teli Ekonomi. E për regull, kështë një Jani Ekonomi tjetër, dakord. Jani Emil Tekononi. Jo, tani e kemi Jani Emil Tekononi këtë punë. Ku është? Do t'ja qoni në shpi. Hajde më, hajde. Hajde më, vla, hajde se. Po hajde, hajde, se do të këshin marrë tre e shpinë dërë tani, hajde. Hajde, urdro. Respekte. Jorgji Milo. Jorgji. Shumë respekte, urdro. Shoku kryeministër, ne i marjotët, shtetin shqiptar e duam në krah të na këshilloj dhe të na ndihmoj. Shtetin shqiptar e keni në krah, jo t'ju këshilloj, po t'ju mbështes edhe t'ju zhvilloj. T'jemi shumë qartë, të tërve, pa asnjë dallim. S'kemi ne dallime këtu. Kush kërkon dallime këtu, kërkon sherr. Sherrin mbajni larg. Petro Zhupa. Petro Zhupa, shikoj mirë, është e jotja kjo, se mos na del një Petro Zhupa tjetër. Jo, jo, hape, hape. Ka Petro Zhupa tjetër. Ti e vetë. Po shikoj, është e jotja. Hape. Spiro Vreto. Spiro. Urë Spiroa. Po. Urdro. Faleminderit shumë, zoti kryeministër, që na dhatë mundësi të më marrim në shtëpi të prindërve tanë, edhe zoti prefektit që na dha të mundësinë. Po presim të na japin edhe certifikatet e tokave, që neve nuk jemi të pasur, jemi fukarenj, të rrojmë dhe neve. Faleminderit shumë. Sot je më e pasur sepse shpinën e ke me certifikat, edhe siç tha ai tjetri, mund ta çosh, ta vësh në bankë të marrësh kredi etj., do marrësh dhe tokën. Hajredin Shkurtaj. Faleminderit zoti kryeminist, qofshi vetëm mirë në rrugën tuaj, qofshi pa lodhur dhe na rrofsh sa mali çikës.